Turqia u ka dorëzuar autoriteteve gjermane një listë prej 136 personash që dëshiron të ekstradoj me akuzat për lidhje të dyshuara me grupe terroriste, ka thënë presidenti turk Erdogan. Presidenti turk vizitoi në fundjavë Berlinin në një tentativë për të rivendosur normalitetin e marrëdhënieve gjermano-turke të dëmtuara pas arrestimit të disa shtetasve gjerman me akuzën për përfshirje në grushtin e shtetit të vitit 2016. Nuk i di të gjithë emrat, por është një listë thelbësore, një listë prej 136 personash në Gjermani për të cilët ne kemi kërkuar zyrtarisht ekstradimin, deklaroi Erdogan për gazetën turke. Ai nuk ka specifikuar se cilat grupe janë përfshirë, ka thënë se Gjermania duhet të jetë më efektive në kundërvënien ndaj antarëve të rjetit të klerikut me bazë në SBA, Fethullah Gülen, partisë jashtëligjshme të punëtorëve të Kurdistanit PKK dhe grupit militant majtist DHKPC. Nga ana tjetër, media me bazë në Gjermani citoi zyrtarët e qeverisë gjermane, të cilët thanë se Erdogan nuk ka dorëzuar asnjë listë zyrtare për ekstradim të shtetasve turqë në Ankarë.